Anton Duro, ekspert ekonomist dhe financave, më është bashkuar në lidhje të drejtë për drejtë në radar. Zoti Duro, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit që jeni në ABC. Ta nisim nga kjo e fundit, sot protestohet, në fakt nuk ka ndonjë reagim të masë qytetar, pavarësisht se çmimet janë shumë të larta se në ato ditë kur ne kemi parë që të protestojë. Por le të mos flasim thjesht për protestën, por të flasim për çmimet. Sa përkon niveli çmimeve që kemi aktualisht në të gjitha produktet me situatën reale? Po, shiko, ne tashmë e dim, Juli, që ne do të futeshim në një situatë inflacioniste, pra çmimet do të vijojnë të rriten gjatë gjithë periudhës të vitit 2022, dhe kjo situatë pra të paktën e lançuar edhe nga Banka Qendrore, nga institucionet ndërkombëtare, FMN, Banka Botërore, është e pritshme. Rritja e çmimeve do të ndodhi. Problemi është që ajo bëhet e prekshme, bëhet shumë e ndjeshme këtë xhepat e qytetarit. Pra rritja e çmimeve prek fuqin vlerëse të qytetarit, të konsumatorit dhe jeta bëhet më vështirë në këtë rast dhe duke u përballur me këtë vështirësi tjetër, kuptohet që edhe reagimi qytetar vjen i natyrshëm pikërisht për këtë. Për gjetur një zgjidhje të mundshme për sa i përket çmimeve. Çmimet do të vazhdojnë të rriten, jemi në një situatë në fakt pak e çuditshme kjo, por duhet ta kuptojmë mirë. Unë nuk jam, personalisht nuk jam shumë i qartë për të thënë nëse inflacioni 6.7%, pra në qofse i referohemi inflacionit në maj, është një inflacion përfaqësues për nivelin e çmimeve në Shqipëri. Duke parë që vendet e rajonit që kanë ekonomi të ngjashme me ne kanë nivel më të lartë. Megjithatë, ju le të them edhe një herë që problemi i dytë që mund të shtohet kësaj situate është frenimi i aktivitetit ekonomik dhe aty pastaj vështirësia rritet më e madhe. Nga njëra anë të ardhurat që zotron ulin fuqin vlerëse, problem pak të mira dhe shërbime, dhe nga krahu tjetër për të siguruar të ardhurat shtesë bëhet më vështirë. Kështu që bëhen dy faktorë të cilët prekin në mënyrë të drejtë për drejtë qytetarët. Prekin ekonomia dhe kuptohet prekin. Qartë. Duro, kur pyeta se sa përkojnë çmimet me realitetin, pikpyetja ose nënpyetja është tek abuzivizmi. Në rast se kemi disa borde monitorimi, transparencë, cila të duhet vini në frenë i farë mënyrë e biznesin dhe që të shihej saktësisht se sa del kosto e vërtet plus fitimin që do të duhet i ishte çmimi real në treg. Ajo që shohim është rritje çmimit karburanteve, por që në disa karburante në ato që ndrorët respektohet, në disa të tjera është më i ulët. Çfarë do të thotë se ata që merren me këtë punë e din shumë mirë se sa realisht janë çmimet dhe se sa përkon çmimi. E njëjta gjë mund të vijë tre edhe për produktet ushqimore. Në disa dyqane janë çmimet ekstremisht të larta, në disa të tjera janë shumë të ulta, ose duke bërë krahasimin me qytetet e tjera për të njëjtin produkt. A është kjo një domethënie që këtu ka abuzim, sidomos nga bizneset e mëdha? Në, shiko, në fakt e konstatova dhe unë, në momentin kur çmimi kaloi në 258 lekë, për gjatë rrugës autostradës Tiranë-Durrës, ishin vetëm dy pika karburanti apo dy entitetet të cilat e shizim me 258 lekë. Të gjitha tjera të pasaj kishin poshtë 200, dhe më bërit edhe mua që dim, në fakt. Tani, mendojmë një gjë që, në fakt, në qovë se ka biznes, biznesin ka një qëllim, a i do të maksimizohet fitimin. Dhe çmime më të larta, realizohen fitime më të larta. Arsyeja pse këto biznese, pra një grup i caktuar biznesi, shesin e çmime më të ulta, duhet kuptuar mirë. Mos harrojmë dhe një gjë tjetër. Ne flasim për çmimin, por edhe ky është më i dukshëm dhe më i kuptueshëm për ne. Por, nga krahu tjetër, po blejmë po të njëjtën cilësi karburanti, po të blejmë të njëjtën sasi karburanti. Pra, Kjo është enigmë pasaj, kjo pjesë është enigmë pasaj, se si ka mundësi që nuk ka rënje të konsumit, dhe nuk ka rënje të konsumit. Dhe në fakt, në qovë se shohim importin e karburantit, importi karburantit për muajin prill ishte me rënje, pra ishën rreth 5.000 tonë në pak më duket, por është e kuptueshme, rritja ka që lartë e çmimit, frenon deri diku konsumin e këti produkti. E me gjitha të thashe dhe njëherë, në rast e kriza, ekuacionet pasaj janë të shumë fishra dhe duhet i kuptojmë në këtë formë. Tani, a përqaset bordi me çmimet, me realitetin,
Ky është një diskutim fakt që vion edhe sot e kësaj dite. Pra, tashmë qytetarët të shumë janë të paqartë nëse bordi vendos shmime të cilat kufizojnë masën e abuzivizmit apo kufizojnë fitimin e kompanive. Realisht çfarë bën? Ne do të themi ato çfarë kemi thënë gjithmonë, që në fakt Shqipëria është një vend i vogël, është një vend ku mungojnë të gjithë konkurruese dhe nëse mungon konkurenca, atëherë premisat për abuzim janë edhe më të larta. Duke pas pastaj edhe të gjithë territorin, të gjithë ambientin ku ne jetojmë, influenca dhe ndryshme që mund të kemi nga operatorë të ndryshëm. Kështu që këto janë dyshime për të thënë, analiza më parë janë bërë për sa i përket çmimit të karburantit, i cili është një produkt i cili vetëm importohet aktualisht, dhe duke parë ndryshimet e çmimeve në bursën ndërkombëtare dhe ato në tregjet e brendshme. Dhe e kemi thënë, po e themi sërish, me një nuhatje të mirë profesionale, ka shumë ekspertë të cilët kanë evidentuar që rritja e çmimeve ndodhte në mënyrë të menjëhershme, ndërkohë që ulja nuk ndodhte. Pra ky është një indikacion i saktë për të thënë që mungon konkurrueshme pia dhe patjetër ka dhe premisa për abuzim në çmime. Sa mund të degradoj situata me krizën energjetike? Sepse ne jemi në stinën e verës, këto ditë ka patur reshi e shiu, po ne nuk e dim se si do tjetë thatësira e muajve në vazhdim. Dhe ky është një problem i shtuar, në fakt, një problem i shtuar, është një frikë për stabilitetin e financave publike, edhe pse të ardhurat po rriten. Tani mos harrojmë që ne e paguajmë indirekt çmimin e energjisë elektrike. Pra, në faturën e energjisë elektrike, konsumatorët familjar dhe biznesi i vogël nuk paguajnë një çmim të shtuar. Por gjithsesi, në çdo produkt që blejmë ne kemi brenda çmimin e rritur normalisht. Çështja është kur të na rritet dhe fatura si do bëhet. Ku do shkojmë? Kjo pastaj duhet të parë, pra në fakt do të bëhet edhe më e ndjeshme. Por po thoja, ajo paguhet nëpërmjet kontributit që ne bëjmë në taksat. Pra, buxheti i shtetit ka alokuar fonde për blerjen e energjisë elektrike dhe kjo paguhet me taksat tona. Pra, në një farë mënyrë apo një tjetër ne paguajmë çmimin më të lartë të energjisë elektrike. Janë dy produkte kryesore të cilat përdoren jo vetëm për konsum, edhe për prodhim, dhe rritja e çmimit të këtyre dy produkteve bën presione për të rritur edhe çmimin final të produkteve. Shiko, unë po analizoja pak të dhënat. Ende ne duhet të presim, në fakt kemi këtë inflacion 6.7%, por nuk po kuptojmë se cili është trendi i ekonomisë në këtë muaj. Megjithatë, kjo përdoret edhe nga Instati, ai mbledh të dhënat për të analizuar më dhe më pas për të parë. Ishte shumë e dukshme, në fakt, diferenca që ndodhë mbi arkëtimet e TVSH-s nga produktet e importit, pra ato që mbledh dogana, dhe rritja ishte në rreth 30%, ndërkohë TVSH-ja e brendshme që mblidhet nga administrata timore, rritja ishte vetëm 2.8%. Pra, kjo tregon që këtu ka një frenim të këtij aktiviteti krahasuar me vitin parendës. Ne jemi në këto kushte duro në momentin që nuk kemi akoma mungesë produkti. Pra jemi në kushtet e rritjes çmimit pa patur krizë të mungesave të produkteve. A rrezikon Europa dhe bashkë me të dhe Shqipëria një luftë vërtet tregtare? Po, nëse do të ndodhi kriza energjetike në kuptimin e tregjeve, atëherë patjetër që ne rrezikojmë. Ne jemi të prekur në mënyrë të drejtpërdrejtë nga ajo që ndodh në tregjet ndërkombëtare. Mos ta harrojmë këtë, pra nuk kemi kapacitet të përmbushjes së nevojave të brendshme 100%. Ne jemi të varur nga situata hidrike, pra ne e dimë tashmë që reshjet e shirave që kanë sjellë një përmirësim të situatës, por kjo nuk do të vijojë dhe padyshim që në fund të verës ne mund të përballemi me një krizë edhe më të madhe të energjisë elektrike. Megjithatë, unë dua të them edhe një gjë tjetër, mos të ngjallim shumë panik. Ne jemi një vend i vogël dhe si vend i vogël nuk krijojmë zhbalancime të mëdha në tregjet ndërkombëtare. Pra e kemi shumë të kollajt të gjejmë një pjesë të cilën mund ta sjellim në Shqipëri, si në drithra, ashtu edhe në energji. Energjia në fakt ndoshta është pak më specifike, sepse kanalet e komunikimit dhe të importit të saj janë disa rrugë të cilat kërkojnë edhe struktura tjera, pra nuk mund bëhet nga operator individual në mënyrë rastësore. Por përsa i përket produkteve tjera, nuk besoj që do të kemi këtë mungesë. Padyshim që do të kemi rritje të çmimeve. Do të vijnë të kemi rritje të çmimeve. Kur u fol për shembull Juli, kam parasysh kur u fol për krizën e drithrave nga tregjet e konfliktit ushtarak,
Shumë operator kuptuan që importi nga këto tregje do të ishte i vështirë dhe për hir të vërtetës edhe me informacione jo zyrtare, pra edhe në diskutime, të gjitha ato tregtarë që merreshin me tregjet me prodhimet e drithrave, filluan komunikimin dhe gjetën oferta të konsiderueshme. Me çmime më të larta kuptohet po gjetën oferta të konsiderueshme. Kështu që nuk besoj që ne do të kemi një pamundësi për të realizuar sjelljen e produkteve në vend. Këto produkte edhe një herë do vinë shumë më të lartë. Po, më dëgjon ndërkohë? Po, po. Po, sepse kam përshtypjen nuk më dëgjon në një moment. Më thuaj të lutem, meqense jemi në momentin kur qeveria, më saktë Ministeri i Energjetikës ka hapur dy ankande, ato të parqeve fotovoltaik dhe të parqeve eolik, që të gjitha këto ndikojnë padyshim për energjinë, për rritjen e kapacitetit të energjisë. Ajo çfarë vije të re është mënyra se si jepen këto parqe, se si jepen licencat. Pra kushtet, në kushte normale, vërtet mund të përfitonte shteti 2% apo 5%, nuk e di se sa mund të përcaktohet. Qoftë në energji, qoftë në cash, qoftë në para. Por, në kushtet e një krize energjetike, dhënia e këtyre licencave, a do të ishte me kushte specifike, do duhet të ishte kështu, pra që të ishin të detyruar në një farë mënyre që energjinë e prodhuar, në momentin që vendi ka problem, ta depositojnë për vendin, dhe jo ta shesin jashtë. Po kjo varet nga pikërisht edhe nga investitori, pra mund të ishte një qasje e qeverisë shqiptare, po a do të pranonte investitorin në këtë rast, sepse mund të japësh kufizime shumë të ndaja në shitjen e produktit në treg. Pse jo, në fakt energjia është në siguri kombëtare, kjo duhesh e marrë në konsiderat nga qeveria shqiptare. Të gjitha këto që ju thonë, projekte tashmë që ka shpallur Ministria Energjetikës, janë projekte të vonuar për hir të vërtetës. Duhet ishin shumë më parë në tavolinat të diskutimit dhe tashmë duhet ishin të implementuara, sepse kemi shumë kohë që flasim për energjinë, Shqipëria ka 30 vjet që ka probleme me energjisë, ende të pazgjidhur. Kemi një konsum tashmë, kemi një konsum energjie të garantuar deri diku, por edhe këtë konsum po e paguajmë me një çmim shumë të lartë. Ne nuk kemi luksin për të paguar çmime kaq të larta. Duhet ta pranojmë këtë. Jemi një vend i varfër. Pagesa e çmimit të lartë të energjisë elektrike në mënyrë direkte apo indirekt kushton shumë në edhe një pyetje të fundit, Duro. Është janë bizneset gjermane të cilat pasi anketimit të kryer thonë se klimat bërit biznes në Shqipëri shumë e keqe. 42% e bizneseve, madje më shumë se 42% e bizneseve, thonë që situata ekonomike është shumë e keqe. Edhe renditen edhe disa faktorë, që nisen që nga krahu i punës, që nga kostot e punësimit, deri te korrupsioni dhe mos transparenca apo pa barazia e tenderave. Është realiste? Tani, që ne kemi nivel të lartë të perceptimit korrupsionit, të tregon indeksi i perceptimit korrupsionit. Jemi një vënd të cilën e kemi pasur ndërkohë dhe ky indeks në fakt nuk ka pasur përmirësime, të paktën në 2-3 vitet e fundit. Kështu që nëse anketa shkon me të njëjtin trend, atëherë do të thotë që ky anketim ka nxjerrë në pa problematika të vërteta. Por është shumë specifike në fakt edhe është shumë domethënë se tashmë se si do të përballemi me krizën demografike. Kriza demografike e cila shoqërohet me probleme në forcat e punës, në qëndrueshmërinë e të gjithë ambientit ton shoqëror dhe ekonomik. Mos harrojmë, kemi një nivel të lartë papunësie nëse do ta shohim si Shqipër, por individ të cilët janë të gatshëm të inserohen, pra të punojnë në tregun e punës janë shumë pak. Pra duket sikur tregu jonë i punës ka arritur në një ngopje dhe tashmë po mungon realisht forca e punës, kryesisht tek sektori i cili pritet që të japë një hov pozitiv në ekonominë shqiptare që është turizmi. Shumë operatorë po ankohen, janë në emergjencë për gjetur forca pune, për të ofruar shërbimin. Dhe nëse kjo nuk do të ndodhi, atëherë me siguri edhe sektori turizmit do të cilë efekte negative. Ikja, deri diku thuhet që kemi bërë shumë trenime, pra ka edhe fondacione, ka projekte të cilat meren me kualifikimet, me arsimin profesional e tjera. Po unë duhet të theksoj edhe njëherë, nëse nuk hedhim sytë tek tregjet, të bëjmë tregje funksionale, tregje konkurruese, atëherë të gjitha mbështetjet e tjera do të jenë jo frutëdhënëse. Kemi njerëz të cilët i trajnojmë, i edukojmë, i japim kapital human, kapital njerëzor dhe emigrojmë. Pra në këtë rast humbja për shtetin shqiptar, për ekonomin shqiptar është e dyfishtë. Investon dhe përfitimet i merr tjetri. Duro, të falenderoj.
Gjithë një. Faleminderit për bisedën, faleminderit edhe për gjithë opinionet që ndatë sot me ne.